nga Ministri i Mbrojtjes, mund të kalojmë tek Ministri i Sulmit. Ju mungon goli, por mbi gjitha tifozëve shqiptar i mungon broja. Është kjo ndeshja e dur që ne të çojmë brojën tek goli dhe sigurisht tek fitoria? Për mua më e rëndësishme është për me fitu ndeshjen, për me marrë 3 pikë, si kja është rezultati që na duhet. Për mua unë jam, unë normalisht se kam qef me bo gola, po për mua ma bukur është për me fitu ndeshje, me ndihmu ekipin, me pasime, me topa, edhe me gola në qoftë se më del rasti, po si thash, më rëndësishëm për mua është për marrë 3 pikë dhe me fitu ndeshjen. Broja, përshëndetja, një sfidë jo si gjithë të tjerët, flasim shpesh për presionin, për profesionalizmin tuaj, këto i dim të gjitha, megjithatë si është atmosfera brenda ekipit tuaj dhe keni pasur një bisedë me trajnerin Silvion duke qenë se kjo sfidë ka një rëndësi më të veçantë se të tjerat, nisur nga shumë faktorë dhe çfarë prisni ju nga kjo përballje? Po siç tha dhe Ajeti, kjo është ndeshje futbollit, normal siç tha të tjerët, është ndeshje futbollit dhe na është shumë rëndësishëm, po na kemi me ne shumë fokusuar dhe përshëndruar për këtë ndeshje, se është një ndeshje e madhe, si jena kalosëm edhe jashtë shtëpisë, po normalisht na e dim gjithë se është ndeshje e madhe, po normalisht kemi me ne bashkë si skuadër, kemi me ne ju edhe trajnerin dhe me bo çfarë duhet në fushë për me fitu ndeshjen. Mantho Prokopi, Syri Televizion. Goli i fundit me Kombëtaren daton më 3 qershor të 2024 në Mistore, ndërsa në një sfidë zyrtare daton në vitin 2022. A do doje që në një sfidë kaq të rëndësishme si kjo ndaj Serbisë të ishe në qendër të sulmit dhe jo në krahun e djathtë dhe është kjo vendosje ndoshta faktori mungesës së golit? Unë them se jo, sepse ka mundësi me bë gola edhe në krah djathtë, krah majt, mes fushë, varet në ndeshje, si që shkon ndeshja, po unë kam qef vetëm me ndihmu ekipin, edhe në trajneri më flet edhe shpesh më thot mua si duhet me kenë fokusuar edhe përshëndruar si ka me dal rasti, edhe kur del rasti, ndoshta në ndeshje mundet me dal vetëm një rast dhe duhet me kenë fokusuar në atë rast sepse mundesh me shënu golin edhe me fitu ndeshjen. Edhe për mua vetëm jam përshëndruar për këta raste që ndel, po edhe kam qef me ndihmu ekipin për me dhënë asiste ose për me dhënë topa për me bë gol edhe ai tjetri. Po normal si them mungon goli, po nuk i kam menjen të goli, i kam menjen për me fitu ndeshjen. Broja, kjo një ndeshje decizive, sa janë shanset reale të Shqipërisë dhe sa besoni ju ëndrrën e botërorit 2026? Na kemi shansa maksimale, dim se është grupi e vështirë, si kemi edhe Anglinë dhe Serbia janë ekipe vështirë, po normalisht si kemi shanse, kanë gjithë ekipet shanse, po na kemi me luftuar deri në fund grupit, edhe kanë ndeshje përpara, është ndeshje si ta shumë rëndësishme, po i ka është ndeshje si na ka dalë përpara dhe jene fokusuar vetëm te këtë ndeshje dhe inshallah e fiton. Kjo është edhe pyetja e fundit. Kombëtare do të vijojë përgatitjet për ndeshjen me Serbinë sot pasdite në orën 16, një mesazh servitorëve të cilat do të hapur 15 minutat e para për median. Do shihemi në komunikime të tjera, ditë të mbarë.